Edhe ke unë kanë inspektuar 3 herë këtë. Po. Ndërtesën. Diku është. Erdhi për herë tretë këtu për ta pa. Po. Dhe tha dy herë pa banueshme, në tretë e banueshme. E banueshme. Gjithë apertura detervetit janë. Çeve kryetar shirin se i kanë bërë. Tjegull tulle. Ku ka tjegull këtu? Ka tjegull kja. Kja është vetëm me solet. Nuk e di se çfarë kanë qenë ata ekspertët, a kanë qenë çuban del, edhe delës s'unësh më thon aty nëse shef diçka. Me tjegull me tjegull baltë thot. Edhe e banueshme. Edhe lart ka luaj gjithë brezi, ja duket, ja ta shef me kamerë. Kësa me kamerë ta shohim edhe mbrapa, edhe lart në ka dytë po dëshiron këta. Patjetër. Kujma ty edhe si gazemi. E kila nga. Dim jo se jo. Po, thash më përqeron. Thash është e banueshme. Çu është e banueshme? Jo, thash është e banueshme. Ku do ta bëj shaka? Jo, thash është e pa banueshme. E banueshme. Shihet këtu. A do shtator kan thon e pa banueshme. Ra, tashi, ra. 26 dor, po. Ra tashi. Kan thon e pa banueshme. Po. 26 dor kan thon prapë pa banueshme. Banueshme, tash thon e banueshme. E ke internet? Ja fun. Shtyk ishte hap me kuptes. Po është edhe pjesa këtina. Dhe ma gjumit. A më fërmosin, si i uve banurë, on vi. Mreshi të rëpa. Jo sot jo nesër, jo sot jo nesër. A sërëj mërë? Jo. Ma shkujtë në emrin për qadër. Thash për me këtë, thash qashkove për qadër, thash të emrë edhe letrën për qeron. Këto të gjitha janë të rënda. Më e rënda nga të gjitha e zemë për mu. Më e rënda nga të gjitha. Êshtë në këte gjendje ku është kjo. A ju thot, futu një mrena, letrën nuk ju a jep. Jo. Lërë qoftë, në futë mrena, me pas një lëkundje, kjo ju zemë mrena. Si që të nëdhim ata në thuman. Dhe, këta nuk ju a japin asme letrën, dhe thonë në futën vetë. Kjo është kriminale, kjo është me i vra banorët. Ata që i ka shpëtu tërmeti, me i vra shteti. Kjo është. Kështu që gjëja pari herë, ju në asë një mënyrës do futër një brenda pa marrë një letrë nga shteti. Edhe po morët letrë nga shteti, do vinë ta vërdetoj me specialist, jo me në punës. Të vi inxinjeri, ta firmosi, se nuk ka inxinjer ta firmosi këtë. Se inxinjeri që firmosi, kjo është e banueshme, shkon në burgë. Dhe njerëzit që ju thonë ju që futuni këtu se është e banueshme, pa firmë, edhe ata do të shkojnë në burg. Edhe ata që ju thonë dhe i mësojnë, që i thoni banorëve të futen banesa të shkatërruara, edhe ata do të shkojnë në burg. Nga i parë ke i fundit. Jo, më dhonë ata me shkesë, me shkesë.